Sa u kthynëm na prej dorsmes, edhe tash kena m'ja bo njani tjetrit ka një pyetje. Çka e urren mas shumë ti te dasmor që vinë në dorsëm? A pe llogaritëm për dorsëm tonë? Po, për shembull për dorsëm tem, s'kam qef me më ardh njeri nëse Nuk cen. Po. I urrej ata njerëz që vinë dorsëm dhe veç Bash. Ti Se po vjen rrola më ata? nxo aty karrigen. S'ki nevojë marr, ma mirë le si të vjen thirrëm dikush tjetër. res, që ata si thirrëm mes, a? Po tani ti s'munesh me ditë cilin. A. I dyti, Ja u shkruan në zarf, hajde ne pam rola. I dyti, që në ata qofë se marrin fëmijë me veti, unë e këtë sen se toleroj hiq. Hiq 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 përveç. I baft me që kam e marrë. Fakti numër 3. A di sa e kam inati, seriozisht për darsma që është që këtë sen për mi qu pare. E urrej, dikush e Që për shembull shkoj të nesër mas shku për nesër kena qef. me bu darsmën tonë, unë e bëj darsmën nëse i kam kushtet. Nuk ki nevojë ti Me më pru pare mu. as 10 euro, as 20 euro, as 200 euro, as 500 euro. Diçka më duket që e obligon njerin shumë. Kur t'ja çojsh zarfin, ja bën ftesën edhe i thu, nuk keni nevojë me na bo dhurata se nuk i pranojna. Fiks. Veç e thu, ble ma një diçka, një dhuratë që simbolizon atë që kam për të njëjtën, se sa pare. Pse më po fol pa lidhje? Ma mirë fole. Ja kam e thanë lules një fjalë.